A mendoni se të gjithë mund të bëhen heronj? Apo është diçka që mund të bëhet vetëm nga ata që janë zgjedhur për të lindur të tillë? Një ditë vere, dy shok, Charlie dhe Loki, dolën për ecje për të shijuar natyrën në zonën e tyre në Glasgow. Papritur, diçka tërhoqi vëmendjen e tyre. Ata s'mund të shikonin asgjë për te bimëve që ndodheshin aty, por mund të dëgjonin zëra të çuditshëm. Burrat vendosën të eksplorojnë zonën dhe nisën të ndjekin zërin. Burimi I zërit ishte një çarje e vogël në tokë, e mbuluar me barë. Kur po qëndronin sipër saj, ata dëgjuan një klidh me cila I shqetësoi. Çfarëdo që të ishte, po bënte një zhurmë shqetësuese dhe ishte e qartë se zhurma po vinte nga brenda tokës. Charlie u ul dhe vendosi veshin tek çarja. Në këtë moment, Loki nxori telefonin e tij dhe nisi të filmonte atë çka po ndodhte. Charlie nisi të hiqte barin për të patur një pamje më të mirë. Loki e kishte kuptuar tashmë se çfarë shkaktonte zhurmën dhe vazhdonte t'i thoshte shokut të tij se s'do të mund ta nxirrnin dot sido që të jetë. Charlie ishte I vendosur dhe s'kishte ndërmend të dorëzohej. Ai e futi dorën nën tokë për të kapur krijesën që ndodhej aty. Burri arriti ta kapte nga qafa dhe nxori krijesën nga toka. Ishte një qingj, ai I cili po shkaktonte atë zhurmë. Shpëtimtarët e kësaj kafshe nuk po e besonin se çfarë po shikonin. Qingji u rikuperua dhe menjëherë u nis për tek delja, e cila priste pak më tutje. Dy shpëtimtarët po shpresojnë që kjo gjë të mos ndodhë përsëri. Shumica e kafshëve të vogla janë të lezeshme, na bëjnë të buzëqeshim dhe ta duan botën pak më shumë. Shpresojmë që qingji dhe delja të rikthehen në tufën e tyre. Gjithashtu, shpresojmë që qingji të bëj kujdes dhe të mos humbas më. Historia tjetër që do t'ju tregojmë sot bën fjalë për dy burra, çuditërisht të guximshëm, të cilët gjithashtu mundohen të shpëtojnë një kafsh duke vënë dhe jetën e tyre në rrezik. Bregu I rëshqitshëm I detit është një vend I rrezikshëm për të ecur. Çdo kush mund të rrëshqas dhe të bjerë. Ky është pikërisht fati që pati një tjetër qingj, I cili ra dhe nuk po arrinte të dilte vetë nga deti. Sidoqoftë, dy burra të guximshëm norvegjez I shpëtuan jetën, pavarësisht se rrezikuan dhe jetën e tyre duke bërë këtë gjë. Moti ishte me erë dhe deti po e gërsohej, por kjo nuk I ndaloi dy burrat për të dalë për ecje përgjatë bregut. Pak më vonë, ata pan një qingj të bllokuar në bregun shkëmbor. Ishte e dukshme se qingji I vogël do të binte në det nëse asgjë s'bëhej për ta ndihmuar atë. Si mund të ketë mbetur një kafshë e vogël atje e bllokuar? Ndoshta ka rëshqitur kur ka qenë duke ecur mbi barë. Në fund të fundit, bregu ishte shumë I rëshqitshëm. Burrat vendosën të rrezikonin dhe nxorën qingjin nga uji. Ja se si dukej qingji kur sapo u nxor nga deti. Më pas, shpëtimtarët e morën qingjin dhe e çuan në një vend më të sigurt larg ujit. Çdo gjë shkoi mirë. Këta dy burra ishin vërtet të guximshëm. Shpresojmë që të gjithë ne, kur të shohim një njeri apo një kafshë në vështirësi, të nxitojmë për t'i ndihmuar. Shumë kafshë janë në rrezik çdo ditë. Dhe këto janë pikërisht histori që çdo kush duhet I dëgjojë. Kjo ishte gjithçka për sot. Na tregoni në komentet më poshtë nëse keni shpëtuar ndonjëherë ndonjë kafsh. Bëjini like videos dhe mos harroni të bëni subscribe kanalit për të qenë të parët që e merrni vesh kur postojmë një video të re. Faleminderit.